Qeveria turke ka ndërmarrë një hap radikal drejt rregullimit të hapësirës digjitale, duke synuar mbrojtjen e të miturve nga rreziqet e internetit. Partia për Drejtësi dhe Zhvillim e presidenti Recep Tayyip Erdogan i ka dërguar parlamentit një projekt-ligj që parashikon ndalimin e plotë të aksesit në rrjetet sociale për të gjithë fëmijët nën moshën 15 vjeç. Ky propozim shënon një nga iniciativat më strikte në nivel global sa i përket kontrollit të përdoruesve të mitur në platformat virtuale. Sipas detajeve të projekt-ligjit, kompanitë e rrjeteve sociale do të jenë të detyruara me ligj të krijojnë sisteme të rrepta për verifikimin e moshës, duke u siguruar që asnjë përdorues nën pragun e përcaktuar të mos ketë akses. Përveç kësaj, platformat duhet të ofrojnë mjete të avancuara të kontrollit prindëror, në mënyrë që kujdestarët ligjor të kenë mbikëqyrje të plotë mbi aktivitetin digjital të fëmijëve të tyre. Ky rregullim synon të krijojë një mjedis më të sigurt ku fëmijëve do t'u ofrohen shërbime të posaçme sigurie, ndërsa përmbajtja që konsiderohet të dëmshme ose emergjente do duhet të fshihet brenda një afati rekord për 1 orë. Pasojat financiare për kompanitë që nuk respektojnë këto norma të reja pritet të jenë mjaft të rënda. Projektligji parashikon gjoba që mund të shkojnë deri në 3% të ardhurave globale të kompanisë, ose në raste ekstreme, kufizime të ashpra në aksesin e tyre në internet brenda territorit turk. Këto rregullore nuk do të prekin vetëm rrjetet sociale, por do të shtrihen edhe të distributorët e huaj të videolojrave, të cilët do të jenë të detyruar të specifikojnë qartë moshën e rekomanduar për çdo produkt të tyre. Nënkryetaria e grupit parlamentar të AKP-s, Leila Sahinusta, bëri të ditur se pas miratimit të ligjit, platformat teknologjike do të kenë një afat për 6 muajsh për të përshtatur me kërkesat e reja teknike dhe ligjore. Megjithatë, ky propozim vjen në një kohë kur Turqia tashmë ushtron një kontroll të rreptë mbi mediat sociale. Sipas të dhënave nga organi mbikëqyrës lokal i censurës, IFOD, autoritetet turke aktualisht kanë bllokuar rreth 1.2 milion faqe dhe postime, duke bërë këtë nismë të re pjesë të një strategjie më të gjerë për monitorimin dhe rregullimin e hapësirës informative në vend.